Emirion, kush prodhon më së shumti gjuhurrëti në Shqipëri? Ajo gjua urrëties më shumë si shembull ose si qasje që rrjedh kryesisht në politikanët, të cilët me njëri tjetrin në diskutimet me njëri tjetrin, debata, akuza që bëjnë, krijojnë një lloj shembulli në shoqëri se si mund të, e cila pasqyrohet në shoqëri. Pastaj kjo merret nga politikanët dhe përkthehet në një lloj agresiviteti përgjithshëm në përgjithshmërinë tonë dhe pasqyrohet pastaj edhe në rrjetet sociale. Ku duhet të them për shembull që në TikTok, kryesisht në TikTok, sepse na Facebook ka një lloj rregullimi tash, po në TikTok po të shohim ka goxha qasje agresive, gjuhurrëtie ndaj grupeve të caktuara, minoriteteve të caktuara, dhe edhe për shkak të mënyrës se si funksionon në TikToku, sepse TikToku ka më pak filtra se sa rrjetet e tjera sociale, pastaj rikthehet prapë në përditshmërinë tonë, ku ne pasqyrojmë këtë në komunikimet që kemi me njëri tjetrin, domethënë duke qenë goxha agresive. Shikoni sa agresiv janë shqiptarët në rrugë, dhe unë mendoj që një faktor kryesor i kësaj janë qasja që ne kemi me raportin me njëri tjetrin. Emirion, a arrin media, sidomos media online, ta identifikoj gjuhën e urrëties dhe të shmang, të minimizoj dëmin më pas tek shoqëria, apo arrin e publikon atë pa filtra? Zakonisht ka dy qasje të kësaj. Qasja e parë është duke e rregulluar. Si bëhet rregullimi? Rregullimi bëhet me ligj ose duke vendosur një institucion aty që është përgjegjës, që për shembull rastin e Shqipërisë mund të jetë AMA dhe ti thua që kush shkel këto rregulla duhet që të ndëshkohet etj. Qasja e dytë është vetë rregullimi i medias, ku gazetarët, redaksit duhet që të vendosin filtra për të parandaluar kalimin e gjuhës urrëties nëpërmjet komenteve të ndryshme, sepse zakonisht nëpërmjet komenteve ndodh kjo nga lexuesi.